Sorollatit e qytetarëve në përqendrat shëndetësore në krye qytete ende nuk kanë marrë fund. Qytetarët ankohen për marrjen e shërbimit mjekësor me vonesë. Sipas tyre, mjekët i lënë të enden për ditë ose muaj dyerve të spitaleve. Vetëm Sorollati e ka zhanë, asgjë tjetër. U presë spontë një muaj. Jo, ç'të them shteti, jo. Tash shkoj tek privati ta bëj. Ne s'kam ç'të bëj. Nuk kemi ç'të themi shpirt. Se dhe ku do të vesh duhet të kesh gjepin plot, me sa po duket. Shërbimi mjekësor nuk e di si. Kemi ajo orë 2. Çfarë ju kanë thënë mjekët? Prit, o më rah. Unë kam 3 muaj që pres për një vizitë. Po qytetarët, edhe pse kanë rezerva ndaj shërbimit që mjekët bëjnë në përqendra shëndetësore apo spitale, ata përsëri e dënojnë aktin e dhunës, duke theksuar se mjekët nuk duhet të preken. Për mua është shumë e drejtë proteste e mjekëve. Për sa mban? Për çdo që të jetë, mjekët janë human, janë përsëruar njerëzit. Nuk është e drejtë edhe me ushtrullon ka si mjekëve. Pavarësisht më ndaj, si thomi një nga shkodra, pëllba dhe rëska, edhe mjekë nështë në i rast edhe mundën me abuzu. Proteste e mjekëve drejtë kanë. Po e gjanë nuk ka. Si shërbejnë ashtu si duhet. Të vazhdojnë ke mjeku nuk duhet. Po që për të sjellë mirë duhet të sjellë, ma shikojnë do. Mjekët e QSUT të Spitalit të Durrësit dhe Shkodrës për 2 ditë radhazi dolën në protestë, duke apeluar për respekt ndaj punës që shpëton jetë. Marrë shkas nga rastet e dhunës së ushtruar ndaj tyre her pas here, mjekët kërkojnë që të merren masa për shmangjen e akteve të tilla në mënyrë që të japin shërbim ndaj qytetarëve.